socialistë të ndeshëm që nuk ju mbanë më shpirti korrupsionin e kësaj klike. Drejt kotimit votimit për të zgjedhur ndryshimin, shpresën mbi frikën, bashkimin mbi përçarjen, drejtësinë mbi bandat, të gjithë bashkë duke votuar numrin. Cilin? Cilin? Nëntën për ndryshim, të bashkuar, të vendosur, sepse ky vend i ka të gjitha potencialet. Kjo lush një mrekullueshme e qytetaris, e bujqësis, e agrobiznesit, mund dhe do të siguroj ushqim, zhvillim, punësim, dije. Kjo lush një krenaris që ka në mesin e saj të tjerë 18 vjeqar, si a i që u largua me motoskaf dhe sot ka themeluar një nga kompanit më të mdha të teknologjisë në Europë, një prejush, sa Julian ka në këtë bashkim të jashtëzakonshëm, sa Julian e Juliana ka këtu, sa Julian ka Shqipëria, e ani ti presin vargojnë, që ju frenojnë, orini e mrekullueshme, që të shpalosni këtu potencialin, aftësit, talentin tuaj, në një shtetë të së drejtës, me drejtësi që nuk i mbron, por i ndëshkon politikanët e korruptuar dhe krimin organizuar për një shpeta. E janë i bashk, Europa në e ka shtrirë dorën, unë kam besim të kju, unë jam krenar për ju, rini e lushes, rini e Shqipëris. Historia ka zbritur këtë shesh dhe njësoj si rete e zeza 101 vjetë më parë nuk e ndalën dot beslidhjen e lushnjës, kongresin e lushnjës, po kështu nuk ka asgjë të ndalë vullnetin e lushnjarve për të dalë masivisht në zgjedhjet me pjesëmarrjen më masive, populore, në zgjedhjet më të rëndësishme, ku do të vendoset fati i familjive tuaja, i fëmijëve tuaj, fati i vendit ton. Edhe njëherë gjendemi para një udhkryqi. Njësoj si 101 vjet më parë, forca që duan na kthejnë mbrapsht, ta izolojnë Shqipërinë, ta mbajnë largë bashkimit europian, për esapet e tyre, për pushtetin e ti, për pasurin e ti, dhe për balë këti grushti njerëzish, dhe një njeriu që e di, si që dini ju gjithë, që të djelen Edi Rama umë dhe Shqipëria fiton, ndodhet një popull i tërë, i sfiduar, i lodhur nga dështimet, i dëshpëruar nga vjedhja e 8 viteve, por i vendosur si kur më parë për të marë në dorë fatin e ti, me vot, ditën e djelë, duke votuar numrin, e kështu, vëzën dhe motra, letë kujtohet 25 prili, si një tjetër bashkimi madhë, i cili do të përqoj vite e dekada më vonë, një tjetër tregim, si ky që ndodhet pas nesh, që para poshtrimit, prindrit shqiptar zgjodhën kurajon, se para largimit, rinia lushnjare vendosit qëndroj, të luftoj, të arsimojnë, të punsojnë këtu, në lushtjën e bukur, në Shqipërinë e bekuar nga Zoti. Letë rëfet pra, 25 prili, si dita e fundit të tranzicionit,
si dita e parë e Shqipëris, si gjithë Europa. Le të derdhet kjo shpresë, kjo dritë e zemrave tuaja, ky besim në fitoren e thellë, në ndryshim, në ndryshimin e pandalshëm që po vjen në çdo shtëpi, të miqve dhe familjarëve tuaj. Der më der, zemër më zemër, bashkë për ndryshim, votoni nën për të ardhmen tuaj, votoni nën për fëmijët tuaj, votoni nën për ekonominë tuaj, votoni nën për Shqipërinë, si gjithë Europa. Bashkë për ndryshim, Lushnja fiton, Shqipëria fiton.